Vita e Bajramit shumë në radhë para dhe roba të reja. Kjo është e veçantë, nuk e di. Edhe në Shqipëri e kemi pasur, tani më kujtohet se kam harruar pak. Gjëja e parë veshëm rroba të reja, lajmi veshëm rroba të reja, nisemi në xhami të gjithë familjarisht. Djemë me vajza të gjithë, ne shkojmë atje falemi. Më e bukur është se në xhamin ku janë arabët është më e bukur se çdo grua sjell ushqime me vete. Kupton, një ëmbëlsirë të veçantë, për shembull, atje te xhamia arabe janë marokenë, janë algjerian, janë egjiptian, janë sirian, janë nga sudanez, somalez, komplet, çdo kush sjell një ëmbëlsirë të vendit vetë dhe kjo është më e bukura te arabët. Te shqiptarët e falem bajramin e Ramazanit, më e veçanta, jo e veçanta, ëmbëlsira, baklava vetëm. Po te arabët zgjat pak më shumë se rrim aty, flasim me gratë, me shoqet, pastaj shkojmë nëpër shtëpi, kupton? Unë shkoj mbasi për shembull kemi fjet pak gjumë se dita këtu te ne në Gjermani tani është shumë i gjatë, është deri në 12 natës falet jatsia. Edhe kështu që jemi pak lodhur, çohemi për namaz sabahut, do shkojmë prapër Bajram që falet ora 6:30. Vim në shtëpi, flëm pak gjumë, pastaj dalim. Dalim shëtitje tek shoqet se familjar s'kemi. Aida, tregove pak a shumë për Bajramin në Gjermani, edhe po tinglon më ndryshe se tek ne, për shkak se tek ne ndoshta edhe prezenca familjarëve na bën që pas faljes Bajramit, secili të vazhdojnë në shtëpitë e veta, për dallim për ju që ju e vazhdoni si tregove dhe te qëndrimin aty, në xhami me mbëlsirat vendeve të ndryshme. Aida, po besoj që edhe ata që po na shikojnë janë kurreshtar me ditë. A ke pas, do thot, periudhë tjetës që ke jetuar edhe në Siri, duke e ditë që e ke bashkëshortin? Po, edhe në Siri kam jetuar, po Bajrami që kam falur në Siri më shumë, disa herë kemi falur për jashta me sunetin e pejgamberit, i falishim për jashta, po pastaj undalua vitet e fundit, nuk fale më për jashta. Edhe në xhami, njësoj si te ne shqiptarët, falin Bajramin, shpërndajnë karamele dhe shkojnë në shtëpi. Janë normale si në Shqipëri ose në Kosovë, e kemi bërë Bajramin, e kemi bërë faljen mbas faljes Bajramit.